إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të dashur vëllezër, do shpjegojmë inshallah taala fragmentin e 49, të 50 dhe të 51 të Aqidës Tahawiyya. Autori thot: "Wal arshu wal kursiyyu haqq." Froni dhe kursiji janë haqq. Ç'është froni, i cili në Kur'an dhe në Sunet përmendet me emrin El Arsh? Froni është krijesa më e madhe e Allahut subhanahu wa ta'ala. Është një krijesë e lavdishme, e nderuar. Është një trup i cili është mbi 7 qejt. Ai është mbi 7 qejt si çatia ose si kupolja mbi 7 qejt. Allahu subhanahu wa ta'ala në disa ajete në Kur'an ka folur për arshin. Zoti thot: "Dhul arshil majid." Zotruesi i fronit të lavdishëm. Po ashtu Allahu i lartuar thot: "Rafi'u darajati dhul arshi." Allahu i lartësuar është ai që ka cilësitë e larta. Ati i takon lartësia e qenies dhe e cilësive. Ai është i ndarë nga krijesat e tij, subhanahu wa ta'ala. Është zotruesi i arshit, dhul arshi, zotruesi i fronit. Allahu subhanahu wa ta'ala gjithashtu ka thënë në Kur'an: "La ilaha illa huwa rabbul arshil kerim." Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç tij, Zoti i arshit fisnik. Po ashtu thot në Kur'an: "La ilaha illa huwa rabbul arshil azim." Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç atij, Zotit të arshit madhështor. Allahu i lartësuar po ashtu ka thënë në Kur'an: "Wa yahmilu 'arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniyah." Atë ditë, do të thënë në ditën e gjykimit, do ta mbajnë arshin e Allahut të lartësuar 9 melek, melek të mëdhej. 8 melek të mëdhej. 8 melek në ditën e gjykimit do të bartin arshin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Do të përmend pak më pas se sa të mëdhej janë këta 8 melek të Allahut subhanahu wa ta'ala, të cilët mbajnë arshin e tij në ditën e gjykimit. Allahu i lartësuar gjithashtu ka thënë në Kur'an: "Alladhina yahmiluna al-'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu." Ata të cilët bartin arshin
i bëjnë tesbih Allahut të lartësuar dhe e lavdrojnë atë ashtu siç i përshtatet atij. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla, ata të cilët mbajnë arshin e Allahut të lartësuar, por edhe melekët që janë rreth arshit i bëjnë tesbih Allahut. Ç'është tesbihu? Tesbihu është thënia subhanallah. Do të thonë besoj se Allahu i lartësuar është i pastër nga tmetat dhe mangësitë. Melekët deklarojnë se Allahu i lartësuar është i pastër nga tmetat dhe mangësitë. Bartësit e arshit dhe melekët që gjenden rreth arshit të Allahut të lartësuar i bëjnë tesbih atij. E madhrojnë dhe e lavdrojnë atë ashtu sikur se i përshtatet atij. Allahu subhanahu wa taala gjithashtu ka thënë në Kur'an në lidhje me arshin, wa tara al malaikata hafina hawla al arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim, atë ditë shikon malaikët rreth arshit të Allahut të lartësuar, të kenë rrethuar arshin e Allahut, hawla al arsh. Këto janë disa ajete në të cilat Allahu i lartësuar ka përmendur arshin dhe ka bërë disa përshkrimet të tij. E ka cilësuar si të lavdishëm, e ka cilësuar si të madhërishëm. Ka përmendur se 8 melajke në ditën e gjykimit do të bartin me arshin e Allahut të lartësuar. Të gjitha këto dëshmojnë se arshi është një trup i krijuar nga Allahu i lartësuar, një trup i madh. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thoshte në një lutje kur kishte vështërsi, kur haste mundim, kur binte në ndonjë sprov, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, nuk ka të adhuruar tjetër me të drejt përveç Allahut, të madhërishmit, të butit, durimtarit. Nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut, Zotit të fronit madhështor, pra thot. Nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut, Zotit të qiejve, Zotrues, Zotit të qiejve, Zotit të tokës dhe Zotit të arshit madhështor. Këtë lutje i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e thoshte kur binte në ndonjë vështërsi, kur haste ndonjë mundim, kur haste ndonjë sprovë, bante këtë lutje. Ndaj, në qoftë se bie ndonjë hall, bie ndonjë vështërsi, bie ndonjë sprovë, mund bësh këtë lutje. Këtë lutje ka transmetuar Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an dhe e ka shënuar Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Qartësisht në këtë lutje pra përmendet arshi Allahut të lartësuar. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka folur për arshin dhe në hadithe të tjera. Për shembull, në një hadith që e ka shënuar Buhari në Sahihun e tij, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha sa'altumullaha al-jannah fas'aluhu al-firdaws, fa innahu a'la al-jannah wa awsatu al-jannah wa fawqahu 'arshu ar-rahman." Kur ti kërkoni Allahut të lartësuar xhennetin, kërkojini atij xhennetin al-firdaws, sepse ky xhenet është xheneti më i mirë, më i lartë, dhe mbi këtë xhenet është arshi i Allahut të lartësuar. Xheneti është në qiellin e 7. Mbi xhenetin al-firdaws është arshi i Allahut të lartësuar. Dhe do të sqaroj pak më pas se si është arshi mbi krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Arshi është një trup mbi krijesat. Dhe nuk është saktë ajo që kanë përmendur disa se arshi është një trup i cili përfshin në vetvete qiejt edhe tokën.
Si pas këtyre, qeta dhe toka janë brenda arshit dhe arshit i rrethon ato nga gjitha anët, i përfshin ato nga gjitha anët. Ky përfyturim është i gabuar, bie ndesh me argumentet e shariatit. Sepse në argumentet e shariatit përmendet se arshi ka shtylla. Kemi një hadith të sakt në cilin i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot: Inna an-nasa yus'aquna yawm al-qiyama fa akunu awwala man yufiq fa idha ana bi Musa akhidhun biqa'imatil arsh fala adri afaq qabli am juziya bi sa'qatit tur. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit do t'i humbin djenjat në ditën e gjykimit ose do të vdesin. Dhe thot i pari që do të qohet jam unë. Edhe ndërkaq thot shikoi Musa alaihi wasallam teksa ka shtrënguar një shtyllë për shtyllave të arshit, është kap pas një shtyllë për shtyllave të arshit. Nuk e di thot. A është çuar para meje apo Allahu i lartësuar e ka shpërblyer për shkak të rastit kur i humbën ndjenjat në pran malit Turi Sina. Dihet që Musa alayhi salatu wassalam i kërkoi Allahut të lartësuar, siç përmendet në Kur'an, që ta shikonte. Allahu i lartësuar ju shfaq malet, mali u trondit dhe Musa alayhi salatu wassalam ra në tokë, ra fik në tokë. Dhe u çua pastaj. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk e di. Musa alayhi salatu wassalam është çuar para meje apo Allahu i lartësuar e ka shpërblyer për shkak të rastit kur i rat fik pran malit Turi Sina. E rëndësishme ajo që unë dua ta theksojnë bazuar në këtë argument është fakti se këtu përmendet që arshi i Allahut i lartësuar ka shtylla. Dhe Musa alayhi salam ka shtrënguar njërin prej këtyre shtyllave. Në ditën e gjykimit arshin e Allahut të lartësuar do ta mbartin disa melek. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një hadith, ka thënë: "Udhina li an uhaddisa an malakin min malaikati llahi min hamalatil arsh ma baina shahmati udhunayhi ila atiqihi masiratu 700 am." Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith të cilin e ka sjellë Xhabir ibn Abdullah dhe që e shënon Abu Daudi në Sunenin e tij, më është dhënë leje që të përshkruaj një melek prej melajkeve të Allahut që bart arshin e Allahut. Thot ndërmjet bulxës së veshit të ndonjërit prej tyre dhe supit të tij është një distancë sa distanca që përshkohet për 700 vite. Dhe më thënë, sa 700 vite ecje, një distancë e largët. Një melek prej melajkeve që bajnë arshin Allahut të lartësuar ka këtë vëllim të madhë. Këta melajke bartin arshin Allahut të lartësuar. Kjo të regon se arshi është një krijes gigante, një krijes shumë e madhe, madje krijesa më e madhe e Allahut subhanahu wa ta'ala. Disa kanë thënë se arshi është sundimi i Zotit. E kanë keq interpretuar këtë krijes, cila përmendet në ajete, por edhe në hadithe, dhe thonë që është një krijesë, është thjesht sundimi i Allahut. Arshi sipas tyre nënkupton sundimin e Allahut të lartësuar. Ky interpretim është i pavlefshëm. Si mund të jetë sundimi i Allahut kur atë do ta bartin melajket ditën e gjykimit? A mund thuhet se melajket bartin sundimin e Allahut? Nuk ka logjikë që e pranon këtë. Tjetër, në Kur'an Allahu i lartësuar ka përmendur se arshi i tij ishte mbi ujë, wa kana arshuhu 'ala al-ma. Arshi i tij ishte mbi ujë. Si mund thuhet se arshi i Allahut e lartu, se sundimi i Zotit është mbi ujë? Sundimi i Allahut përfshin gjithçka. Kështu që nuk ka kuptim.
nuk ka pik dyshimi se Arshi është një krijesë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe pretendimi se Arshi është thjesht sundimi i Zotit është krejtësisht i pavlefshëm. Arshi është mbi qejt. Qejt, qielli i dynjas është përfshin normale tokën, se toka është brenda. Dhe Arshi, qielli i dynjas përfshin tokën. Trupat qiellore janë në qiellin e dynjas. Qejt janë njëri mbi tjetrin, janë 7 qejt njëri mbi tjetrin. Arshi është mbi qejt. Dhe Arshi mbi krijesat, Arshi mbi qejt mbi krijesat, është si çatia ose si kupolja mbi tokë. Kanë thënë shumë prej dietarëve el arshu kel kubbeti ala samawat. Arshi është si kupolja mbi qejt. Allahu subhanahu wa taala është mbi arsh. Do të qeroj pak më pas kur të flas autori për këtë çështje se Allahu lartuar mbi gjitha krijesat, përmendet fakti që Allahu lartuar nuk ka nevojë për arshin dhe për asgjë tjetër veç arshit. Por Allahu lartuar është ngritur mbi arsh, është lartuar mbi arsh për një urtësi që e di vetëm ai subhanahu wa taala. Autori thotë el kursiju haqqun. El kursiju është haq. Kursiji është një krijesë tjetër e Allahut subhanahu wa taala. Allahu lartuar ka thënë në Kur'an wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. Kursiji Allahut lartuar ka përfshirë qejt dhe tokën. Kursiji është një krijesë e madhe, por në krahasim arsh është më e vogël. Kursiji si përmendet në Kur'an përfshin qejt dhe tokën, por në krahasim arshin është si një rreth, si një hallk e hedhur shkretir. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të transmetuar nga Ebu Dherri radhiyallahu anhu ka thënë: "Mes semawatu sab'a wal aradun sab'a fi al-kursiyyi illa ka halqatin mulqatin bi falati min al-ardi wa fadlu al-arshi 'ala al-kursiyyi ka fadli tilka al-falati 'ala tilka al-halqa." Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, 7 qejt dhe toka në krahasim me kursijin janë si një rreth i hedhur në tokë të shkret. Vëllimi i 7 qejve dhe tokës në krahasim me kursijin është si një rreth i hedhur, një hallk me fjalë hedhur në një tokë të shkret, të gjerë. Ndërsa arshi i Allahut i lartësuar, vëllimi i arshit të Allahut i lartësuar në krahasim me kursijin është si ajo shkretira në krahasim me rrethin. Do të thonë arshi i Allahut i lartësuar në krahasim me kursijin duket si shkretira e madhe dhe e gjerë me atë rrethin. Dhe kursiji në krahasim me qejt dhe tokën është si shkretira e madhe në krahasim me atë rrethin që hidhet në të. Këtë hadith e ka transmetuar Muhammed ibn Ebi Shejbe në Sifatul Arsh, në librin për shkrimi arshit, edhe El Hakim në Mustedrekun e tij, dhe sipas Sheikhul Albanit rahimahullahu ta'ala hadithi është i sakt. Atëherë, kursiji është në krahasim me qejtë dhe tokën një krijesë shumë e madhe dhe përfshin qejtë dhe tokën. Por në krahasim me arshin është shumë i vogël. Kursiji është për arshin si shkalla. Kanë thënë disa prej të parëve të këtij ummetit: El kursiju kel mirqati bejne jede il arsh. Kursiji është si shkalla për para arshit. Ndërsa në një hadith të cilën e ka transmituar Muhammed ibn Ebi Shejbe fi sifat il arsh, nga Sa'id ibn Jubeir
E ky nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon se Ibn Abbas i pra ka than el arshu mawdi'u al qadamain, el kursiju mawdi'u al qadamain, wal arsh la yaqduru qadrahu ahadun illa Allahu ta'ala. Ka than kursiji është vendosja e këmbëve, dhe më thënë për arshin është si vendi ku vendosen këmbët, ndërsa arshi Allahu të lartësuar është aq i madh sa që vëllimin e ti nuk e di as kush tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, ka një vëllim shumë të madh. Es-Suddi, Allahu më shiroft, ka qenë njëri prej dietarëve të parë të këtij ummeti, ka thënë es-samawati wal ardu fi jawfi al-kursi wal kursiyu bayna yaday al-arsh, ka thënë qejt edhe toka janë brenda kursijit, kursiji i përfshin qejt edhe tokën, ndërsa kursiji është përpara arshit. Atëherë mund të bëjmë një përmbledhje të gjithë kësaj të cilën e përmendëm. Qejt edhe toka, tokat përfshihet nga qielli i dynjas, se qielli i dynjas është rreth tokës. Shërumullakët rreth tokës. Qejt janë njëri mbi tjetrin. Por qejt edhe toka janë përfshihen nga kursiji. Kursiji është përpara arshit. Arshi ka një vëllim madhështor. Është shumë i madh. Vetëm Allahu e di se sa i madh është vëllimi i arshit. Vetëm Allahu e di se sa të mëdha janë përmasat e arshit. Dhe mbi arsh është Allahu subhanahu wa ta'ala. Disa thonë se kursiji është dija. Në fakt, kemi një është një transmitim nga Abdullah ibn Abbas që në cilin përmendet se ka thënë se arshi, se kursiji është dija e Allahut të lartësuar. Por këtë transmitim është i dobët. Ajo që transmitohet saktësisht nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an është se arshi, se kursiji është vendi ku vendosen këmbët për para arshit të Allahut të lartësuar. Dhe më dhe kjo është kuptimi i thënjes së tij. Atëherë, pretendimi se kursiji është dija e Allahut të lartësuar nuk është i sakt. Përkundrazi, në ajetin e Kuranit përmendet se el-kursiji përfshin qejt edhe tokën, dhe Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka thënë se kursiji është vendi ku vendosen këmbët. El-kursiju mawdi'u al-qadamayn. Autori ka thënë se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka nevojë për arshin dhe për asgjë tjetër veç ti. Allahu i lartësuar nuk ka nevojë për arshin. Është fakt që Allahu i lartësuar është mbi arsh. Do të përmendim mjaft argumente të cilat dëshmojnë për këtë të vërtetë madhe. Por lartësia e Allahut i lartësuar mbi arsh nuk do të thotë se Allahu i lartësuar ka nevojë për arshin. Allahu nuk ka nevojë për asgjë. Nëse krijesat kanë nevojë që të bartë diçka, kjo nuk do të thotë se Allahu i lartësuar, i cili është ngritur mbi arsh, i cili është lart mbi arsh, ka nevojë për arshin. Allahu i lartësuar është lartësuar mbi arsh, është ngritur mbi arsh për një urtësi që e di ai, për një arsye që e di ai, por Allahu nuk ka nevojë për arshin. Allahu e përfshin arshin dhe arshin nuk mund të përfshi Allahun. Allahu i lartësuar bën që të qëndrojë arshi dhe Allahu nuk ka nevojë që të bartet nga arshi. Këtë çështje duhet ta kemi parasysh se arshi në gjuhën arabe është froni. Dhe arsh për shembull i thonë froni të mbretit. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an për fronin e Belqisës, "Walaha arshun azim." Ajo ka një arsh, një fron madhështor. Por fakti që mbretit në këtë botë ka nevojë që të zënë vend tek arshi, tek froni apo të mbaj froni, nuk do të thotë se Allahu i lartësuar ka nevojë për arshin. Allahu nuk është i ngjashëm me krijesat. Arshi është një krijesë e madhe.
dhe ne thamë se arshi është më i madhë se sa kursiji. Për masat e arshit, për masat e vëllimit e arshit në krahasim me kursijin, janë si e shkretira e gjerë dhe e madhe në krahasim me rrethin që hidhet në ta. Kështu që nuk mund krahasohet të arshi Allahut të lartësuar me fronin e mbretit. Dhe nuk mund krahasohet lartësia Allahut të lartësuar mbi arsh me qëndrimin e mbretit në arsh apo të njeriu në fron, sepse Allahu nuk është i ngjashëm me krijesat dhe cilësitë e krijuesit ton subhanahu wa taala nuk janë të barabarta, nuk janë të ngjashme me cilësitë e krijesave. E përmbledhur shkurt atëherë, Allahu i lartësuar është lart mbi arsh, është ngritur mbi arsh për një urtësi, për një qëllim, për arsye që i di ai subhanahu wa taala, por jo se ai ka nevojë për arshin. Ne për shembull shohim qiellin, domethën shohim trupat qiellor, shohim hapësirën rreth nesh. Qielli rrethon tokën, është rreth tokës. E megjithatë, toka nuk e mban qiellin. Kështu që nuk është e thënë që gjithçka që është mbi diçka tjetër, kjo që është poshtë saj mban atë që është lart. Edhe te krijesat ne arrim të kuptojmë se kjo nuk është gjithnjë e saktë. Se për shembull toka nuk i mban qejt. Allahu i lartësuar i ka krijuar të tillë qejt që të mos bëjnë mbi tokë. Por jo toka i mban qejt. Kështu që vërtet Allahu i lartësuar është mbi arsh, por kjo nuk do të thotë se Allahu ka nevojë për arshin apo se arshi mban Allahun i lartësuar. Allahu i lartësuar është mbi arsh për një urtësi arsye që e di ai. Prandaj autori ka theksuar duke thënë wa huwa mustaghnin 'anil 'arshi wa man duna. Arshi dhe kursia janë krijesa të Zotit, janë hak, po Allahu nuk ka nevojë për arshin. S'ka nevojë për asgjë. Allahu nuk ka nevojë për asnjë krijesë. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an wa huwa al-ghaniyul hamid. Allahu i lartësuar është Allahu nuk ka nevojë. Ai është i lavdishëm. Wa muhitu bi kulli shay'in wa fawqa. Allahu i lartësuar ka përfshirë çdo gjë dhe ai është sipër gjërave, është mbi gjithçka. Allahu ka përfshirë gjithçka. Këtë fakt e ka përmendur Allahu i lartësuar në disa ajete të Kuranit. Për shembull Allahu ka thënë në Kuran: "Walillahi ma fis samawati wama fil ardi wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita." Allahu i lartësuar ka gjithçka në qiell dhe në tokë. Ai ka përfshirë çdo gjë, ai ka përfshirë gjithçka. Ka përfshirë gjithçka me madhështinë e tij, me dijen, me fuqinë, me pushtetin e tij. Por kjo nuk do të thotë se krijesat janë brenda qenies së Allahut të lartësuar. Këtë fakt do ta theksoj edhe pak më pak. Inshallahu ta'ala. Atëherë Allahu i lartësuar pra ka përmendur këtu se ai ka përfshirë çdo gjë. Po ashtu Allahu ka thënë në Kur'an wallahu min waraihim muhit. Edhe ky ajet tregon se Allahu i lartësuar i ka përfshirë krijesat. Allahu i lartësuar gjithashtu ka thënë në Kur'an ela innahu bikulli shay'in muhit. Sigurisht që ai e ka përfshirë çdo gjë. Kur themi që Allahu i lartësuar ka përfshirë çdo gjë, nuk duhet të na shkojnë në përmend se kjo përfshirje do të thotë që krijesat janë brenda qenies së Zotit. Dihet që Allahu i lartësuar është jashtë krijesave, është i ndar nga krijesat. Por kuptimi është se Allahu subhanahu wa taala ka përfshirë krijesat me madhështinë e tij, me dijen, me fuqinë, me pushtetin e tij subhanahu wa taala. Flasim pak për madhështinë e Allahut subhanahu wa taala. Qejt dhe toka në dorën e Allahut të lartësuar janë si një farë në dorën e njeriu. Si farë në dorën e njeriu.
Ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an, "Es samawatu as-sab'a wal aradun as-sab'a wama fihinna wama baynahunna fi yadi ar-rahman kal khardalati fi yadi ahadikum." Ka thënë 7 qiell dhe 7 tokat. E çdo gjë që është në tokë apo ndërmjet tyre në dorën e Rahmanit është si fare në dorën e ndonjërit për jush. Imagjinoni tani me mua tokën, trupat qiellorë që janë në qiellin e dynjas, qiejt e lartë, të gjitha këto krijesa me përmasa të mëdha. Për ne janë krijesa me përmasa shumë të gjera dhe shumë të mëdha. Por këto në dorën e Rahmanit janë si fara e mustardës, si farë në dorën e njeriut. Pra, krijesat, qejtë dhe toka, në raport me madhrinë e Zotit janë në kulmin e vogëlsisë. Dihet që Allahu i Lartësuar është jashtë krijesave. S'mundet që të jetë brenda krijesave, nuk e përfshin krijesat, nuk e kufizon krijesat atë. Krijesat nuk janë brenda ti. Ajo është pra jashtë krijesave. Kështu që ai që e kupton se krijesat janë në kulmin e vogëlsisë në raport me madhrinë e Allahut të Lartësuar, e madhria e Allahut të Lartësuar, madhria e Allahut subhanahu wa taala nuk mund të perceptohet, nuk mund të vihet kufi nga njeriu, ai që arrin ta kuptojë ka gjë. Arrin të kuptoj se Allahu i Lartësuar ka përfshirë gjithçka me madhështinë e tij, me dijen, me pushtetin dhe me fuqinë e tij. Por kjo nuk është përfshirje me qenin e tij siç e përmenda. Allahu i Lartësuar është jashtë krijesave dhe mbi to. Wa muhitun bi kulli shay'in wa fawqa. Këtu autori ka theksuar faktin se Allahu i Lartësuar është mbi krijesat. Këtë pjesën wa fawqa disa e kanë keq interpretuar. Madje kanë hequr këtë lidhje këtu wa dhe mbi krijesat dhe ka dalë kështu. Ai ka përfshirë çdo gjë mbi të. Muhitun bi kulli shay'in fawqa, ka përfshirë çdo gjë mbi ta, domethënë mbi arsh. Kjo nuk është e saktë, sepse autori nuk ka patur për qëllim thotë që Allahu ka përfshirë çdo gjë mbi arsh, por qëllimi i tij ka qenë që Allahu i Lartësuar ka përfshirë gjithçka, arshin dhe gjitha krijesat e tjera. Dhe pastaj të theksonte faktin se Allahu i Lartësuar është mbi arsh. Fakti që Allahu i Lartësuar është mbi arsh është përmendur në shumë argumente të qarta të shariatit. Për shembull, Allahu i Lartësuar ka thënë në Kur'an: "Wa huwa al-qahiru fawqa 'ibadihi." Allahu i Lartësuar është i gjithpushtetshmi mbi robërit e tij. Do të thonë fawqa 'ibadihi, mbi robërit e tij. Ai është mbi krijesat. Po ashtu ka thënë në Kur'an, je khafu në rabbahum min fëukihim. Ata e kanë frikë Zotin e tyre, i cili është mbi ta. Këto argumente të cilat flasin për lartësinë e Allahut, për faktin që Allahu i Lartësuar është mbi arsh, është mbi krijesat, duhet të gjejmë me vëmendje, të kuptojmë mirë, sepse mund të hasim njerëz të cilët e mohojnë lartësinë e Allahut të Lartësuar mbi krijesat. Ka njerëz që thonë se Allahu është kudo. Ka njerëz që thonë se nuk e dim se ku është Allahu. Ka njerëz që kanë thënë Allahu nuk është as jashtë dhe as brenda krijesave, që do thotë mohim të ekzistencës së Allahut të Lartësuar. Ka njerëz që kanë thënë se Allahu është i unifikuar me krijesat. Ndërsa besimi i saktë, për të cilin dëshmon Kurani, Suneti, ixhmai i ummetit, logjika dhe fitra, natyra e pastër e njerëzit, pra të gjitha këto argumente dëshmojnë se Allahu i Lartësuar është mbi krijesat.
Çfarë ka thënë Allahu në Kur'an? Ja khafun rabbahum min fawqihim. Ka thënë për melekët, ata e kanë frikë Zotin e tyre i cili është mbi ta. Ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të transmetuar nga Ebu Hurere radhiyallahu anhu ka thënë: "Lamma qadallahu al-khalqa kataba fi kitabin wa huwa 'indahu fawqa al-'arsh. Inna rahmeti sabaqat ghadabi." Kur Allahu i lartësuar paracaktoi krijesat, e shënoi në një libër i cili ndodhet tek ai mbi arsh. Tek ai mbi arsh. Qartësisht ky argument tregon se Allahu është mbi arsh. Se thot tek një libër që ndodhet tek ai mbi arsh. Në këtë libër Allahu pra ka shënuar se mëshira ime i ka paraprit zemrimit tim. Se mëshira ime e mposht zemrimin tim. Mëshira Allahut është më e madhe se zemrimi i tij. Ka dyshim që Allahu i lartësuar zemrohet. Zemrimi është një cilësi e Zotit. Zemrohet me qafirat. Dhe si pasojë e zemrimit të tij i dënon në zjarrin e xhehenemit. Po mëshira Allahut i lartësuar është më e madhe. Mëshira e Allahut ka përfshirë gjithçka. Dhe mëshira e tij dominon mbi zemrimin e tij. Por ka mëshirë ka dhe zemrim. Dhe mëshira nuk do kishte kuptim pa zemrimin. Allahu deshi që të shfaqte mëshirën e tij ndaj krijoi njeriu. Krijoi xhenetin. Lëshon mëshirën e vet shiun, nxjerr bereqetet nga toka. Ka krijuar forma të ndryshme mëshire ndërmjet krijesave, si mëshira nënës për fëmijën, mëshira e njerëzve për njëri tjetrin. Të gjitha këto në fakt janë gjurmë, janë rrjedhime të mëshirës së Allahut të lartësuar. Një pjesë të mëshirës së tij Allahu i lartësuar e ka ndarë ndërmjet krijesave në këtë botë. 99 pjesë të mëshirës së tij i ka rezervuar për në botën tjetër, siç është përmendur në një hadith tjetër të saktë. Po mëshira s'do kishte kuptim pas zemrimit. Dhe që të shfaqi mëshira e Zotit duhet që të ekzistonin subjekte tek të cilat Allahu shfaq mëshirën e vet. Njerëzit për shembull. Xheneti. Tek këto krijesa Allahu lartësuar shfaq mëshirën e vet, po nga ana tjetër mëshira s'do kishte kuptim pas zemrimit. Se e bukra nuk ka kuptim pa të shëmtuarën. Dhe vlera e shikimit nuk njihet pa të kundërtën e tij verbërim. Askush nuk ja di kimetin, shëndetit, pa ekzistencën e smundjes. Dhe nuk do t'ja dinte kush Allahut për mëshirën. Nuk do të bëhej e mundur që Allahu të shfaqte mëshirën e vet pa ekzistencën e zemrimit dhe të pasojave të zemrimit. Kuçi domosdoshmë ca njerëz do vujnë. Domosdoshmë ca njerëz do shkojnë zjarrin e xhehenemit. Se ka njerëz në këtë botë që thonë, po u bë dita e gjykimit, gjithë mirë do jemi atje. Gjithë do shpëtojnë. Nuk e dinë se Zoti ka mëshirë ka dhe zemrim. Dhe ashtu sikur se i ka shfaqur pasojat e mëshirës dhe të zemrimit të tij në këtë botë, edhe në botën tjetër, pa pikë dyshimi, do të shfaqë Allahu i lartësuar mëshirën e vet në xhenet. Prandaj ka thënë për xhenetin, ti je mëshira ime, me ku unë mëshiroj atë që dua, dhe ka thënë për zjarrin, ti je dënimi im. Ku dënoj atë që dëshiroj. E rëndësishme në këtë hadith, të cilin ka shënuar Imam el-Bukhari në Sahihun e tij, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka theksuar faktin se në një libër që ndodhet tek ai mbi arsh, theksohet fjala mbi arsh, është shënuar se mëshira ime, pra ka shënuar Allahu, mëshira ime dominon mbi zemrimin tim. Në një hadith tjetër përmendet se në një hadith që ka shënuar Muslimi, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka bërë shpjegimin e ajetit Kur'anit huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allahu i lartësuar është i pari pa fillim. Ai është i pa fillim. Wal akhir, i mbrëmi që s'ka fund. Wa dhahir, a dhahir më i larti, mbi cilën nuk ka gjë. Wal batin, dhe është më afër krijesave se çdo gjë tjetër me dijen e tij. Subhanallahu, është pranë krijesave me dijen e tij. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shpjegimin e këtij hadithi, ka thënë: "Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay."
O Allah, ti je i pari, nuk ka gjë para teje. O entel akhir, ti je i fundit, nuk ka gjë pas teje. O entel zahiru, felejse fauka këshej. Ti je më i larti, nuk ka gjë mbi ty. O entel batinu, ti je i afërti. Me dijen tënde, pranë krijesave, nuk ka gjë më pranë krijesave se sa ti. Në këtë hadith, profetët sëmë ka thënë, o enta dhahir, ti je me i larti, nuk ka gjambi ty. A dhuhuru huna bi ma'na el-fauqi. Allahu lartuar është mbi krijesat. Për kamerë e thotë, nuk ka gjambi ty. Argument pra i qartë, mbi faktin që Allahu lartuar është mbi krijesat e ti. Në këtë hadith, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka përmendur katër, do të thonë ajetin e Kuranit, po edhe në hadith përmenden katër emra të Allahut të lartësuar, të cilët janë të përkundërt dhe që japin kuptim përfshirës, al-awwal wal-akhir, i pa fillim dhe i pa mbarim, çka tregon se Allahu që ekzistenca e Zotit nuk ka fillim dhe nuk ka mbarim. Allahu lartësuar ka përfshirë kohën. Normal që koha nuk është një cilësi e Zotit subhanahu wa taala, se koha është e kufizuar, është kalimi i ditës dhe natës, por çfarë tregon hadithi? Tregon se Allahu nuk ka fillim dhe nuk ka mbarim. Koha ka fillim dhe ka mbarim. Tjetër. Gjithashtu thot tregon se Allahu ka përfshirë krijesat. Sepse thot ti je i larti, mbi cilin nuk ka asgjë. Dhe ti je më pranë krijesave se çdo gjë tjetër, elbatin, me dijen tënde. Ky është kuptimi i fjalës me dijen. Kjo tregon përfshirjen e krijesave. Në një hadith të sakt, të cilin e ka shënuar Buhari dhe Muslimi e të tjerë, përmendet se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Saad ibn Muadhit radhiyallahu an, laqad hakamta fihim bi hukmi Allah azza wa jalla, bi hukmi Allah, ka thënë ti ke gjykuar ndaj tyre në përputhje me gjykimin e Allahut subhanahu wa taala. U vendos që të gjykonte për jehudët e Banu Quraydhas Saad ibn Muadh, i cili ishte i pari fisit Aus. Dhe fisi Aus ki ishin aleat me qifutët, kishin qenë aleat me qifutët. Ata dëshironin që t'jepe një vendim i but për qifutët e Banu Quraydhas, të cilët me të drejt va kishin kaluar kriminelve të luftës. Ban një pabesit pa shembullt. Kur rrethuan muslimanët nga partit, nga grupet, qifutët Banu Quraydha prishin marrëveshjen me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam dhe i vendosin muslimanët mes dy zjarresh. Ndërkohë që kishin bërë marrëveshje që nuk do të mbështesin armikun nëse vinte në Medinë. Nuk do të mbështesin armiqt që do të sulmojnë Medinën. Këtë marrëveshje kishin bërë me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Kjo prishje e kësaj marrëveshje në këtë moment kaq delikat, nga ana e tyre kishte si qëllim që të shfaroste Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Tradhia e tyre ka qenë pa shembull. Krimi i tyre ishte shumë i madh. Profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi që gjykonte për ta Saad ibn Muadh. Saadi kishte marrë një plank të rënd në Hudejbije, në domethënë në Hudejbije, po kur u zhvillua betejë e Khandekut, por kishte thënë o Allah, nëse nuk kam mbetur luftë tjetër më me Qurayshët, unë kërkoj prej teje që ky të jetë fundi i jetës time nga kjo plagë. Por thot mos më merr shpirtin mua derisa të më qetësosh zemrën në lidhje me Banu Qurayzat. Dhe e sollën me gomar pranë, do të thonë, trojeve të Banu Qurayzas, se kishte marr plagë. E zbritën dhe dha gjykimin. Tha, unë tha gjykoj që të vriten luftëtarët, për tyra dhe që janë taftë për luftë, dhe tjere të zihen robër. Ky që vendimi ti.
فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لقد حكمت فيهم بحكم الله من فوق سبع سماوات. Gjykimi që ka dhënë për ta është në përputhje me gjykimin e Allahut të lartësuar, i cili është mbi 7 qiell. Pjesa e cili është mbi 7 qiell nuk përmendet sa në Buharit edhe në librat e tjerë të hadithit, por gjendet tek Ibn Saadi. Ibn Saad rahimahullah, dhe sipas vlerësimit të Dhahabit, kjo është një shtojcë e saktë. Në Sahihun e Buharit kemi thënien e Zejnebes radhiyallahu anha, e cila kanet tafkharu ala azwaji an-nabi sallallahu alaihi wasallam, taqulu zawwajakunna ahalikunna wa zawwajani Allahu azza wa jalla min fawqi sab'i samawat. Thoshte, juve ju kanë martuar familjet tuaja. Ndërsa mua, thoshte ajo Zejnebja, më ka martuar me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam Allahu i lartësuar, i cili është mbi 7 qiell. Ktu pra ajo deklaron qartë se Allahu i lartësuar është mbi 7 qiell. Kemi një tregim të Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu. Njëherë një grua plak e ndalon Umar radhiyallahu anhu dhe çan një hall, kërkon diçka prej Umarit. Umari vazhdoi bisedën me ta. Kur mbaron, dikush i thotë: "Ja Amir al-Mu'minin, habesta an-nas min ajli ajuzin?" Tha: "O i pari muslimanëve, si është e mundur që ti mbash njerëzit, domethënë pen, për shkak të një plake?" Qala: "Tadri man hadhihi al-ajuz?" A di kush është kjo plak? "Innaha khawla allati sami'a Allahu shakwaha min fawqi sab'i samawat." Kjo tha është ajo gruaja e cila quhej Khawla, Khawlat binti Hakim, ankesën e së cilës e ngjoi Allahu i lartësuar mbi 7 qiell. Ktu përmendet se Omeri ka thënë e ka ngjuar ankesën e saj Allahu i lartësuar mbi 7 qiell. Dhe për këto flitet në ajetin e parë të surës Mujadala: "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma innallaha samiu basir." Por ky transmetim fakt ka zinxhiri i transmetimit ka ndërprerje. Selam. Mirë, thirrë zonën e saj. Mirë. Do ta mbyllim këtu inshallah. Edhe do ta vazhdojmë mësimin në herën e ardhshme inshallah taala, kam bërë disa normale mjaft argumente mbi lartësinë e Allahut të lartësuar mbi arsh, argumentet e Kuranit, hadithe, dhe kjo është një temë e rëndësishme, kështu që do ta trajtojmë në mësimin e ardhshëm inshallah taala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu shpëft.